A di qysh jam rrit? Po mu n'djep më kanë feju. Qi foli n'shpi? N'djep, pasha, kryt e Antonit. Ej, 14 vjet jam martu për burrë 7, 8, 7, 9 vjet. Oh. S'disha, mi, sa pi, as ku po më çojnë, as çka po bojnë me mua. Një javë dit, ka ka, plakët e mija desha mi nxjerr me rrajë. Mas një jave e lëshoi shpirtin. Vdiq. Vdiq, se i vjetër. Quhet baba jem, u marton në Obiliq për 87 vjet. Hej, s'po ku ku kur jam kthy në Novosellë. Më gjujshin me gurë. Pse? Ishin grue t'lëshume, ku po shkon pi myt burra, me gurë më gjujshin. S'disha çka u kanë ndodhë me mu, qas trishtim. Prej trishtimit s'dita mo ka me shku, jam regjistru në ansamblin Shota, 91-ën. Më ka nen kush ka mujt të poshtë e përpjetë. O kuku no, po fukarallak i madh, fukarallak, fëmi kallabllak, ftoft, ujë s'kishëm, laj pelena, ter pelena, smunjo, çohu, shpia të rrxu. O kuku no, në ansambli shka po të rejke. Bema, bema.